Vazhdohet edhe sot për të 12-ën ditë protesta e banorëve të Unazës së Re në periferi të Tiranës kundër shembjes së banesave të tyre për të krijuar hapësira publike. Në mbrëmje ato dogjën goma dhe kazana mbeturinash në lagjen e tyre, bllokojnë rrugën e Unazës, ndërsa në mëngjes protestojnë para bashkisë duke e goditur ndërtesën e saj me vezë dhe fishekzjarë. Jo letër, kanë arca që as ne nuk e dim, vetëm veshin një lekët, edhe kanë tromaks ose si thosh. Popullin atje thonë që ty të prishit këtu, ty atje dhe nuk vinë me vendim. Asë një komunikim nuk kemi me shkresa, vetëm shenja dhe pa shenja. Është në munges informacioni, do më thonë? Jo munges informacioni, po është sa të barbari. Kanë vend nga një kryq tek shpia, unë jam i palegalizuar. Nga 2006 kam bërë letrat për legalizim, nuk më kanë dalë letrat. Në këtë moment vinë vend një kryq, dhe kryqin e vend në mënyrë të tillë që shtëpia, edhe nëse ka mundësi prerje, të mos pritet, po të prishet komplet. Janë interesat e tyre, nuk da vjen dikush thotë që distanca nga aksi rrugës deri këtu është kaq metro. Dhe ti zotni mund të bësh një prerje, mund të bësh diçka që siç ka ndodhur në shumë vende. Po krejt në interes të tyre. Ktu po bëhet një rrugë që nuk është e nevojshme me kaluar nga 46 në 70. Le të shohim si funksionon te komuna e Parisit. E njëjta rrugë funksionon shumë mirë te komuna e Parisit, funksionon shumë mirë në Selit, funksionon shumë mirë te Kuadradillit. Pse mos bëhet i njëjti projekt edhe në Nostre dhe i bie vetëm 10 shtëpia me uprish e 10 biznese. Pra, imagjinoni, po vidhen 3 milion banor taksat e tyne për me prish 500 familje dhe për me martuar një rrugë që nuk ka nevojë të bëhet me 20 krosi. Opozita i ka mbështetur këto protesta duke deklaruar se këtu është fjala për një tjetër afer korruptive të shumicës socialiste që po jep miliona euro një firme të dyshimtë që u shfaq dhe fitoi pagar 3 muaj më parë, duke e shkatruar qindra banesa dhe duke nxjerrë jashtë pa punë dhe pastre një numër të madh familjesh dhe personave të gjitha moshave. Nuk jemi shpallar, jemi qytetar dhe të respektojnë njerëzit në formën që në zhvollon qytetruar respektojnë qytetarët. Prandaj, pa tjetër betejë ajo do vazhdoj me rëmvelin edhe për nga salës, por sot halli më i madh është e këta qytetarë. Sot këshilli bashkak qytetit është këtu. Ta janë njështë të gjumtoj e rëmvelin të zbres, mos këtë prik. Por deputetet socialistë të shumicës qeverisë e mendojnë ndryshe këtë çështje. Unaza do të vijoj. Është jetësore për Tiranën që ky standard i ri zhvillimor që po vendosë qeveria në bashkëpunim me bashkin të shkojë deri në fund. Kryetari i bashkisë Erjon Velia tha sot se 3 policë morën plagë gjatë protestës, por puna dhe projektet filluese do të fitojnë në fund. Më herët ai ka thënë se bashkia nuk do të tërhiqet nga projekti për Unazën e Re, se ky është një projekt i mirë njohur prej mos e 30 vjetësh, se objektet e parashikuara do të rrëzohen ndërsa banorëve do t'u jepen qira dhe dëm shpërblime. Shtëpia është ndërtuar ka 26 vjet. Te Unaza e Re. Kemi shtëpinë dy kaçe dhe tre dyqan me dokumenta me tëra. Ne kërkojmë, jo ne, po të gjithë ata njerëz atje me dokumenta, pa dokumenta, nuk lejojmë të na prishin shtëpinë me gjak. Se që të hedhin nga të popullin tokë, kjo nuk është e pranueshme, nuk është qeveri. Si hedhë ti 400 banorë në tokë? Hidhi, jepu lekë. Banorët protestuese u kanë dërguar letra dhe peticione drejtuesve të institucioneve të larta shtetërore ku kërkojnë të mos nxjerrin në rrugë në pragë të dimrit, pa u shpërblyer më parë me vlerën e tregut për banesat e tyre. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.